Përshëndetje nxënës. Tema për sot në lëndën e matematikës për klasën e 9 është ushtrime për forcimi. Kjo nga kapitulli paraqitja interpretimi i të dhënave. Le të shohim disa shembuj. Shembulli i parë, shtatlartësia e djemve 15 vjeçar dhe shtatlartësia e baballarëve u matën në centimetra. Rezultatet i kemi paraqitur në tabel. Pra kemi shtatlartësinë përkatëse të babait dhe shtatlartësia përkatëse e djemve të secilit. Këto të dhëna do t'i paraqesim grafikisht. Ndërtoni një diagram të përshtatshëm për të paraqitur të dhënat dhe për të treguar lidhjen midis dy ndryshoreve. Pra, në momentin që juve nuk ju përcaktohet se çfarë lloj diagrami do të ndërtoni, do ju duhet që duke arsyetuar mbi të dhëna që ju keni grumbulluar, pra të lloj të dhënave që keni grumbulluar, se cili do të jetë grafiku më i përshtatshëm për të paraqitur ato të dhëna. Në këtë rast, pra diagrama më e mirë që mund të përdoret për të parë lidhjen ndërmjet çiftit të dhënave është pikërisht grafiku me pika, sepse ne na duhet të shqyrtojmë pra se çfarë lidhje kanë këto të dhëna që kemi grumbulluar së bashku. Le të shohim ndërtimin e grafikut me pika. Për ndërtuar grafikun me pika, kemi thënë që në njërin nga boshtet do vendosim të dhënat për njërin nga ndryshoret, ndërsa në boshtin tjetër do vendosim të dhënat për ndryshoren tjetër. Dhe pikat që ne kemi nga tabela, do t'i marim si koordinata, pra do bëjmë një ndarje të favorshme të boshit të x-eve dhe të boshit të y-eve të tillë që ne t'i paraqesim se cilin nga këto pika si koordinata. Dhe i kemi vendosur tek diagrama e ndërtuar. Pra, shohim që se cila nga pikat, ne mund t'i përafrojmë këtyre pikave një drejtës, që e kemi quajtur drejtëza e përafrimit më të mirë, dhe për mes se cilës ne mund të gjykojmë në lidhje me fortësinë e lidhjes që ekziston midis dy ndryshoreve të shqyrtuara. Kemi pyetjen. Parashikoni shtatlartësinë përafërt të një djali 15 vjeçar, në qoftë se babai i tij është 174 cm i gjatë. Si do veprojmë? Mund të përdorim pra drejtësinë e përafrimit më të mirë. Për të parashikuar gjatësinë e një djali 15 vjeçar, kur babai është 174 cm. Si do e përdorim grafikun? Sepse në qoftë se nuk ndërtojmë drejtësinë e përafrimit më të mirë, nuk mund të marrë një përgjigje për pyetjen tonë. Kjo sepse ne shohim që pikat janë të shpërndara dhe nuk është se ne mund të përcaktojmë saktësisht se cila do jetë pika, saktësisht gjatësia e djalit, por duke gjetur një vlerë të përafërt në drejtësinë e përafrimit më të mirë, mund të themi që mund të parashikojmë pak a shumë se sa do të jetë gjatësia e djalit. Për ta bërë këtë, do shkoni tek boshti të cilin ju keni hedhur të dhënat për shtatlartësinë e babait dhe do gjejmë vlerën prej 174 cm. Nga aty do heqim një drejtës pingull me boshtin e apshisave, derisa të na pres pra drejtën tonë të përafrimit më të mirë. Dhe në pikën që kemi gjetur pra tek drejtëza e përafrimit më të mirë, do mund të ndërtojmë një drejtës pingullet tashmë me boshtin tjetër, të tillë që të shohim pra se ku e pret boshti në mënyrë që të parashikojmë se sa do jetë gjatësia e djalit. Dhe shohim që është afërsisht 166 cm, gjatësia e një djali, shtatlartësia e babait të secilit ishte 174 cm. Përshkruani korelacionin ndërmjet gjatësisë së babait me atë të djalit dhe na duhet të japim shpjegime për fortësinë ose jo të lidhjes. Atëherë, ekziston një korelacion pozitiv. Pra, korelacioni midis dy ndryshoreve është pozitiv. Kjo dhe duke parë pikërisht pjerësinë e drejtëzës. Dhe pra midis gjatësisë së babait dhe gjatësisë së djalit. Korelacioni tani, pra lidhjeja, nuk është edhe shumë e fortë. Kjo vihet re nga grafiku duke parë që jo çdo pikë bën pjesë tek drejtëza e përafrimit më të mirë. Dhe kjo vjen si rjedhoj, një nga arsyet mund të jetë edhe gjatësia e nënës, e cila ndikon në gjatësinë e djalit,
po aq sa gjatësia e babait. Pra, por në përgjithësi nga paraqitja e të dhënave në grafik dhe nga të dhënat e tabelës, pra pam që sa më i gjatë të jetë babai, aq më i gjatë është edhe djali. Shohim një shembull tjetër të ndonjë nga paraqitjet e tjera që kemi mësuar të gjatë këtij kapitulli. Tabela paraqet pikët e marra nga nxënësit në një kujt. Paraqitni të të dhënat në anë të një grafiku me shtylla, piktogrami dhe diagramit rrethor. Në këtë rast kemi të dhënat, por e kemi të përcaktuar se cilin lloj diagrami pra është i përshtatshëm për të marrë ne informacion në lidhje me dhënat e grumbulluara. Dhe kemi tabelën. Pikët dhe denduria. Zero pikë janë marrë nga dy nxënës. Një pikë është marrë nga katër nxënës. Kemi dy pikë janë marrë nga dy nxënës, tre pikë nga një nxënës, katër pikë nga tre nxënës dhe pesë pikë nga tre nxënës. Këto të dhëna të tabelës do t'i paraqisim në secilën nga paraqitjet e kërkuara. Shohim fillimisht ndërtimin e diagramit me shtylla. Kemi paraqitur pra të dhëna që janë pikët në boshtin e abshisave dhe sigurisht dendurin në boshtin e ordinatave. Kemi emërtuar se cilën nga boshtet dhe kemi përcaktuar lartësinë se cilës nga shtyllat si pas denduris për se cilën nga të dhënat e grumbulluara. Paraqitja me anë të piktogramit. Piktogrami pra paraqitet përsëri në një tabelë. Kemi të dhënat e grumbulluara, pra të dhëna që janë 0 pik, 1 pik, 2 pik, 3 pik, 4 pik, 5 pik të marra në kuic nga nxënësit dhe ne e paraqesim dendurin me anë të një figure të caktuar që kemi përzgjedhur. Kemi paraqitur dendurin e secilit, por ajo që ka rëndësi tek piktogrami, kemi thënë që është qelësi. Pra një figure tillë paraqet një nxënës. Kështu që meqense kishim dy nxënës që kishin marrë 0 pik, atëherë duhen dy figura të tilla për të treguar dendurin. Pra, kur përdorim piktogramin, ka shumë rëndësi treguesi që është qelësi në mënyrë të tillë që ne të mund të interpretojmë të dhënat e piktogramit. Duke ditur qelësin, ne mund të gjejmë dendurin e secilës nga këto të dhëna. Dhe diagrami rrethor. Për të paraqitur të dhënat në një diagram rrethor, sigurisht që më përpara duhet të kryejmë disa veprime, sepse të dhënat tona do t'i paraqesim në një rreth dhe secila nga të dhënat do të ketë gradë të caktuara në rreth. Kemi pikët 0, 1, 2, 3, 4, 5, kemi dendurit përkatëse dhe kemi thënë që na duhet denduria e përgjithshme. Pra shuma e dendurive që është 15 për të përcaktuar në këtë formë se sa gradë do t'i takoj një nxënësi në rreth. Pra, sepse pikët e marra përfaqësojnë pra një nxënës ka marr ato pikë që kishim në tabelë. 360 gradë është rrethi, sepse formon një kënd të plot, pjestin për 15 që ishte denduria, pra komplet nxënësit që ne do paraqesim, e barabart me 24. Dhe kjo do thotë që 24 gradë përfaqëson në diagramin ton një nxënës. Për të gjetur se sa përfaqësojnë dy nxënës që kanë marrë 0 pik, kemi 2 her 24, 48 gradë, 4 nxënës 4 her 24, 96 gradë, dhe në këtë mënyrë vazhdojmë shumëzojmë dendurin me numrin e gradëve e që përfaqëson një nxënës. Më pas këto të dhëna i paraqesim në grafik dhe më pas mund të interpretojmë duke parë pra se që pjesë zë se cili për të thënë se cili, pra cili është numri më i madh i pikëve që është marrë në kuic, cili është numri më pak i pikëve, sa nxënës morën më shumë apo më pak, pyetje të ndryshme që mund të ngrihen rreth paraqitjeve grafike. Këto ishin dhe rikujtimi kryesor i njohurive të marra gjatë këtij kapitulli përmes disa shembujve të thjesht. Pra rikujtuam korelacionin, diagramin rrethor, piktogramin dhe grafikun me shtylla, të cilët i kemi punuar gjatë këtij kapitulli. Pra për secilin prej tyre ka rëndësi të dhëna që ne kemi grumbulluar dhe mënyra se si ne do t'i ndërtojmë. Secili prej tyre ka veçantit e ti të cilët i kemi shpjeguar dhe që ju mund t'i përdorni më pas për të përcaktuar se cilën nga grafikët do ndërtoni apo cilët do të përdorni.
Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj një ditë të mbarë.